Përshëndetje shikues, sot do të flasim për një libër i cili një vitin e tij të dytë të botimit, por që për fëmijët është tashmë shumë i dashur. Do të flasim për gënjeshtrat, por ama për ato të bardhat. Më dëgjoni pak. Një ditë në kopsht, të gjithë po tregonin për motrat a vëllezrit e tyre. Kurse Ameli nuk kishte as motër as vëlla. Kishte mbetur e fundit në kopsht dhe kjo gjë e mërziste. Kështu, ajo nisi kërkimet për motrën a vëllan e saj. Mjaftoi një gënjeshtër e vogël e mamit për pyetjen e saj se si lindin bebet që në mendjen e Amelit të ndizej një imagjinat e madhe, sa ndërtoi një supermarket gjigant ku shiteshin fara bebesh. Është vetëm fillimi që na tregon pak a shumë atë indicien pse autoria ka shkruar pikërisht këtë libër. Në fakt, vjen si autore sepse Sevi Lami Agolli është edhe redaktore e shtëpisë botuese e Albas, por që sot do të na flasë si autore e këtij libri. Gënjeshtrat e është shumë i pëlqyer. Faleminderit Sevi. Mirëse u gjeta, faleminderit ju. Pse është pëlqyer kaq shumë gënjeshtrat e bardha? Dua ta nis pak me përvojën time me fëmijët, duke qenë se në shtëpinë botuese Albas për vite shmer me redaktimet e librave për fëmijë, dhe më thënë jam specializuar në këtë drejtim, dhe duke qenë se të vetë u bëra nën e dy fëmijëve të vegjël, jo përfshiva, por u përpiva nga magjia e kësaj bote fëmijërore. Kisha kryuar përvojën time, dhe më thënë me librat, me gjuhën, me botë kuptimin e fëmijëve, pastaj edhe eksperienca në shtëpisë nën, më bëri që të përqendrohem shumë te kjo botë mjaft e bukur dhe të e zbrazja gjithë pasionin apo eksperiencën time që kisha mbledhur te ky libër. Mendoj që ky libër është i pëlqyer ose pëlqejt nga fëmijët për shkak se të gjithë në farë mënyre marrin disa gënjeshtra të bardha nga prindrit e tyre. Dhe të gjithë prindrit padyshim që thon disa gënjeshtra të bardha fëmijëve të tyre. Jo se duan, por sepse janë të detyruar. Pyetjet e tyre janë vërtet të mëdha, duke qenë se ato janë në moshë mjaft të vogël dhe nuk e kuptojnë dot të vërtetën, detyrohen që prindit të thonë disa gënjeshtra të bardha. Këto gënjeshtra a janë, le të themi, të popularizuara? Domethënë, një prind nëse i kërkon fëmia e tij që të shpjegojnë se si lindin për shkak të bebet ose një ngjarje, a i gjenë ato përgjigje mësu se si duhet cilën prindrit, le të themi? Pikërisht, ky libër i përmban pothuajse të gjitha këto përgjigje, por të thonë në një mënyrë, në mënyrën e dur, aq sa duhet të mësojnë fëmijët, sepse ky libër drejtohet fëmijëve 5 deri në 8 vjeç, domethënë se si duhet të mësojnë këto fëmijë këto përgjigje të këtyre pyetjeve, të studiuar sigurisht edhe nga psikologët, domethënë të dhëna përgjigjet e këtyre pyetjeve aq sa jo duhen dhe në mënyrë të shëndetshme. Domethënë ky libër i përfshin të gjitha pyetjet e kësaj grup moshe, por në një mënyrë shumë të shëndetshme dhe artistike gjithashtu. Ajo që e bën të këndshëm këtë libër tjetër janë dhe bëmat. Çdo fëmijë ka bëmat e tij, çdo fëmijë ka botën e tij të bukur, çdo fëmijë ka imagjinatën e tij dhe disa e këto gënjeshtra të bardha, prandaj qenë të bardha se nuk janë dashaka keqe, përkundrazi disa herë nxisin fantazinë, ushqen imagjinatën e fëmijëve. Edhe te personazhi kryesor i këtij libri nxitën një fantazi shumë të madhe. Sigurisht që edhe ne si prindër patëm ndikuam te kjo fantazi. Por një fëmijë që ka fantazi, nesër bëhet një qytetar i denj, një qytetar i shëndetshëm, një njerëz që mund të zgjidhë vetë problemet e tij që has në jetë. Dhe Ameli, e frymëzuar nga këto gënjeshtra të bardha, vajza ime që është personazhi kryesor i këtij libri me tregime gazmore, që janë frymëzuar nga jeta e përditshme, domethënë që janë 100% të vërteta, veshëm anën artistike, bënte pyetje të tilla, na binte me shpatulla pas muri dhe ne sigurisht që u munduam që t'ia ruajmë këtë imagjinatën e saj. Ajo çdo vit gjente poshtë pemës një dhuratë të cilë nga babagjyshi, shkuante letra babagjyshit. Babagjyshi asnjëherë nuk përtonte t'i kthente përgjigje, madje edhe kur filluan t'i binin dhëmbët për mos me kthyer këtë fazë të jetës së fëmijëve në një tronditje. Ne linim nga një monedh që i thoshim e ka lënë zana e dhëmbëve dhe ajo gjithmonë kur zgjohej në mëngjes gjente një monedh të bukur që zana e linte natën kur ajo flinte gjumë. Këto fantazi e ushqyen e mbajtën të shëndetshme, ajo u rrit me fantazi të shëndetshme dhe sot edhe pse ka kuptuar të vërtetën, ajo ndihet mjaft mirë dhe shumë e lumtur që dikur babagjyshi ka ekzistuar, që zana ka ekzistuar, që bebet lindin nga një lule, dikur pra të lindin nga një lule, ashtu si që kështë lindur gishtësa,
Dhe sot ajo di shumë mirë që bebet lindin kur mami dhe babi përqafohen, puthen dhe sjellin një bebe në familjen e tyre. Le të themi që Amelie është rritur tani. Po, është rritur. Por është rritur dhe si personazh në kuptimin që do të kemi ndoshta një libër tjetër të këtij karakteri, sepse ndoshta lind edhe nevoja që të themi gënjeshtra të tjera të bardha. Ameli është rritur, sot ajo është 10 vjeçë, do të thotë ka kaluar këtë fazën e gënjeshtrave të bardha. Edhe pse e ka kuptuar që disa kanë qenë gënjeshtra, ajo është shumë e lumtur, i kanë pëlqyer jashtëzakonisht shumë, si gjithë fëmijëve të tjerë, si gjithë prindërve të tjerë, që i kanë ushqyer fëmijët me disa gënjeshtra të bardha. Bomata saj sigurisht që nuk do ndalën këtu, ajo çdo ditë të surprizon me pyetjet e saj, të surprizon me arritjet në shkollë, me mënyrën se si logjikon, se si mendon. Dhe sigurisht që në sërta është të një libër tjetër, por nuk do të zbulon këtu dhe alëm kaos. Edhe ky libër, është frymëzuar po nga Ameli, është frymëzuar edhe po nga librat që un kam redaktuar pranë shtëpisë botuese Albas. Gjëra kryesore e këtij libri ka qenë tërmeti i vjetshëm. Madje do zbuloj vetëm një detaj, ajo atë natë po flindem me Palbishanka që kishte shumë qep, dhe që para asaj natë ajo nuk i vesh më sepse thotë që janë dilla keqe. Dhe ky libër do ju kushtohet fëmijëve, por se si ato të ndjehen më të sigurt në jetën e tyre. Kur pritet që ta votoni? Të shpresojmë që sa më shpejt. Dalëm kohës. Mbroj sukses. Faleminderit. Faleminderit për bisedën. Ne ju sugjerojmë edhe këtë libër për festat e fundvitit për ta dhuruar fëmijëve tuaj, pasi aty flitet, siç e përmendi dhe autorja, për babagjyshin, ekzistencën e tij. Është, le të themi, e shëndetshme të themi edhe gënjeshtra të bardha. Bashkë shihemi në një puntat tjetër. Faleminderit. Faleminderit.